Për të 14-in vit me radhë në Shkodër po zhvillohet Shkodra Jazz Festival 2023. Ky aktivitet tradicional i organizuar nga shoqata kulturore Rock Jakaj me mbështetjen e Bashkisë Shkodër dhe të partnerëve të tjerë. Qëllimi i këtij festivali, siç thotë drejtori artistik i tij, Florian Jaka, është që Shkodra të bëjmë edhe më tërheqës gjatë sezonit turistik edhe për mes artit. Këtë vit po, kemi rësi, qytetit të i prekon edhe nga afër. Sot ne startuam me Rock Academy Junior dhe me Rock Academy Accordion Fizharmonik, ku nxënësat tani po ndjekin kurset. Në vijim do kemi javën që vjen me 14 do fillojnë 3 masterclasse të tjera. Në Shkoda Sounds do kemi 3 koncerte. Do kemi koncertin e muzikës të fizharmonikës me datën 19 te Kosukuka. Me datën 20 do kemi koncertin e klasikës dhe junior të muzikës të dhomës, po edhe i koncert do zhvillohet të Kosukuka, ndërsa me pas do kemi Shkoda Jazz Festival, i cili do fillojnë sartojnë në datë 24, 25, 26, pranëshirës dhe bashkisë. Gjithë kjetë do përmbyllet me një koncert të muzikës klasike, me Shkoda Sounds, po ashtu pranëshirësit pranë bashkisë. Në ditën e parë të Shkodra Jazz Festival 2023, muzikantë të rinj nga Shqipëria, Kosova e Malizi ishin pjesëmarrës në masterclassat në degët junior, harçe dhe fizharmonik, të ofruar nga Rock Academy, që prej 7 vitesh është pjesë e këtij projekti me synimin e edukimin e brezave të rinj në muzikën jazz dhe klasike. Qëllimi jonë gjithmonë ka qenë që jo vetëm të bëjnë diçka të bukur për qytetin, për ata që vinë të vizitojnë, pra qojnë atë diçka që ti tërhekun ato përveç bukurive natyrore që i ofronë dhe bukurive që ka qytetin vetë vete, edhe muzikin e mirë, por ta qojmë dhe për te kufive, emrin e Shkodrës, emrin e Shqipërisë. Masterclassat e Rock Academy, që është zhvillohen në ambientet e galerisë së arteve dhe të qendrës rinore Atelier, do të vijojnë për 2 javë me radhë edhe në degët jazz klasike dhe New Technology Multimedia. Java e fundit e festivalit do të vijojë me disa koncerte në oborrin e shtëpisë Muzeo Sokuka dhe në sheshin para bashkisë.